Përshëndetje, miqtë të Klan Kosovës. Sot në vivendin tonë përmbaj një motë me djelë në të gjitha qytetet. Minimale me 16 gradë shënuan Mitrovica, Prishtina, Ferizaj, ndërka temperaturat maksimale do të arrinë në qytetin e Prizrenit me 34 gradë. Motë në gjashëm me djelë sot kemi edhe në Shqipëri. Atje qyteti më i freskët për në mëngjes është e Korça me 14 gradë e maksimale të ditës do të ngritën dhe do të arrinë në qytetin e Elbasanit me 38 gradë. Edhe në gjithë rajonin, po ashtu sot po mbaj një motë me djelë. Prjava si zakonisht mbajti minimalen me 14 gradë, e maksimalit e ditës do të ngritën dhe do të arrinë deri në 38 gradë Celsius në qytetin e Budvës. Pjesa tjetër e kontinentit tonë evropian si zakonisht mbaj një motë kryesisht me rreze djeli, po ashtu vranësira e reshë shiu pritet kemi në qytetin e Moskës. 15 gradë është minimalja që sot shënojnë në Londër, ndërka temperaturat maksimale do të ngritën dhe do të arrinë në Sevil me 36 gradë. Ka të se përket parashikimit të motit nga unë ditë mbarë.